Ljudet. Mirë, ardhe si të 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 Klipi u dokt, unë kom shoqënishëm që punojnë kështu me kamera produksione. Do si love story, ti u bujnë dosma, si klip. Ta shaj kam bu me cilëma se kam bu se dina. A ti u doke, këgja... Asna nuk e dim. Asna nuk e dim. A mu Vleran do të ta që e ka bu me cilëm gatsmimin, ta shë atë pjesë zdi që amëno me gjyku.